Leonidat, përshëndes sërish, jemi në këtë transmetim të drejt për drejt së bashku për të rjetë më të fundit që vinë lidhur me këtë ngjarje të rëndë. Cilat janë të dhënat që ke mundur të sigurosh, të dhënat më të fundit që lidhen me këtë ngjarje që pas arrestimit të bashortit të Sëndierës? Përshëndet e Kasandra, ndodhemi pikërisht në zonën e Vadardhës ku në njësinë administrative të Sukcit, atje ku banonte familja Loka prej dy dekadash, tashmë pikërisht në një prej lagjeve të kësaj zone. Tashmë në këtë familje, në këtë banesë në tyre ndodhen vetëm disa të afërm dhe fëmijët e çiftit, çiftit Loka, të cilët ka reaguar shumë keq për sa i përket mënyrës se si është pasuruar në media problematika e familjes së tyre. Madje ata kanë kërcënuar edhe gazetarë dhe operatorët e cilë ndodhen në afërsitë të banesës duke i larguar fortërisht, ndonë se aty prani ishte edhe policia e cila po vazhdon të hetimet e saj të mëtejshme për të hedhur më shumë dritë rreth kësa ngjarje të rëndë. Si që thate dhe juve në hyrje të kësaj bisede, është arrestuar Gjema Loka, bashorti i 21 vjeçares, pasi ai kohë fundit kishte nisur të ushtronte dhunë psikologjike dhe fizike në drejtim të bashortes së tij, madje kohë të fundit ai e kishte kërcënuar se do ta vrisë edhe me thikë dhe gjithçka ka ndodhur në sy të një prej fëmijëve të tij, por gjithçka ka ndaluar këtu pasi gruaja nuk e ka denoncuar këtë rast në polici. Leonida, ndërkohë policia ka ushtruar kontrole në banesën e bashortit të Sëndierës. Çfarë ka mundur të gjejë aty që mund të ndihmojë në zbardhjen dhe në çuarjen përpara të hetimeve? Tashmë pjesa delikate dhe ajo që mund të hedhë më tepër dritë janë pikërisht bashkëpunimi që mund të bëjë Gjema Loka me policinë, por edhe fëmijët e tij, se çfarë mund të hedhë më tepër dritë në deklarimet e tyre, megjithatë policia vetëm pak minuta më parë u larguan nga banesa e familjes Loka, ku kanë ushtruar të tjera kontrole, ndërkohë që, si kundra thamë edhe pak më parë, janë bllokuar të dy telefonat celular, si 21 vjeçares, pashtu dhe i bashortit të saj, pasi ky fundit njëri prej celularve ka arritur që ta fshehë dhe mos ta dorëzojë në polici, por është gjetur më pas, celular të cilët janë dërguar për ekzaminim tashmë tek ekspertët kinebetik, të cilët do të zbulojnë më tepër detaje rreth kësaj ngjarje të rëndë, por policia gjatë kontrolleve ka arritur të gjejë një armë zjarri të tipit Kalashnikov, si dhe disa municione luftarake, të cilat tashmë janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Tashmë është ushtruar një tjetër kontroll këtu në banesën e tyre, ende nuk është bërë ditur se çfarë kanë gjetur efektivet e policisë, të cilët kanë qenë të shumtë numër rreth 2 orë gjysmë, 3 orë pikërisht në banesën e familjes Loka. Gjema Loka e posedonte armën e zjarrit pa leje, pra ai do të akuzohet edhe për veprën penale të armëmbajtjes pa leje. Pa tjetër, për te akuzës tashmë që ka në drejtim të dhunës psikologjike dhe fizike që ka ushtruar në drejtim të bashortes së tij, duke konsideruar si shkaktar i vetvrasjes, por do të përballet dhe me akuzën e armëmbajtjes pa leje tashmë që i është gjetur në banesën e tij një armë zjarri automatik Kalashnikov dhe një sasi e konsiderueshme municionesh. Të falenderoj Leonida Musaj për gjithë raportimin e drejt për drejt.